Mirë, do të ndalemi me një tematik përsa i përket diasporës sonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku mijëra shqiptar kanë marshuar sot në rrugët e Manhattanit si pjesë e paradës dedikuar pikërisht diasporës në New York, një eveniment që organizohet çdo vit nga Albanian Roots, si kundër e thash, pikërisht në zemër të New Yorkut. Do të flasim për këtë eveniment të rëndësishëm për shqiptarët atje që sjell në fakt një panoramë të jashtëzakonshme ngjyrave kuqezi çdo vit. Kam kënaqësinë që të lidhemi drejt për së drejti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me gazetarin kolegun Beqir Sina. Përshëndetje, faleminderit që u bashkuat bisedës. Përshëndetje, si Klajda. Kënaqësi, zoti Sina, t'ju kemi si gjithmonë për çfarë ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sigurisht kur flasim për shqiptarët dhe komunitetin ton në New York, të paktën kësaj radhazi, një eveniment që organizohet çdo vit, parada e shqiptarëve, si është përcjellë edhe kësaj here? Po, pra, ky ishte një parade e cila, po të referohemi historisë dhe statistikave, është një parade e hershme, por kësa radhe ka një të veçantë. Është organizuar për herë të parë një paradë zyrtare, pra Bashkia e New Yorkut e njeh si paradë dhe është bashkë organizatore me organizatën rrënjët shqiptare. Përgatitjet, siç dihet, për këtë paradë nisën para 2 muajve dhe parada erdhi pas një shkëputje të 2 vjetëve të kaluar, mbasi lindën disa probleme lidhur me organizimin e saj edhe kujdesjen e saj nga Bashkia e New Yorkut. Derisa më në fund u arrit edhe rezultati i asaj që Bashkia e New Yorkut, pra zyrtarisht ta njohë paradën edhe të merret me kujdesin e paradës dhe të marrë pjesë bashkia. Kjo pra bashkëngjitur me shqiptarët, pra me mijëra shqiptarë që morën pjesë në këtë paradë, ishin edhe forcat e uniformave blu, të cilat parakaluan të parat, duke me bandën muzikore në krye të paradës, ashtu siç e kanë tradicionalisht në paradat e tilla këtu në New York, kur e organizon pra zyrtarisht qyteti i New Yorkut. Dhe filloi e tillë, pra me atë entuziazmin, me atë bukurinë e paradës që kemi parë edhe në paradat e kaluara. Kjo paradë, pra siç e thash edhe më përpara, ka një histori të hershme në qytetin e New Yorkut, më shumë se gjysmë shekulli. Kësaj radhe ishte ndryshe nga herët e tjera, pra nga se organizatori zyrtar, rrënjët shqiptare, thotë se është parada e parë zyrtare në New York City, në të paktën këto 3 dekadat e fundit, ku vendin dhe mbikëqyrjen e saj e ka bashkia. Parada shqiptare në New York, siç dihet, çdo vit nderon dhe i jep një vend të veçantë disa udhëheqësve të komunitetit, mësuesve, edukatorëve, pra artistëve dhe personazhe të famshme të komunitetit, që kanë lënë gjurmë në jetën kulturore dhe aktivitetet e ndryshme këtu në komunitetin shqiptar. Por edhe figurat të dëshmuara të komunitetit. Si dhe në paradat e mëparshme, çdo paradë ka dhe atë siglën e saj, ose ka atë logon e saj, e cila gjithmonë shoqërohet me një ngjarje të madhe kombëtare. Siç kanë qenë rastet më përpara, ka qenë ajo dedikuar Çamërisë, ose dedikuar ditës së flamurit, dedikuar Gjergj Kastriotit Skënderbeut, dedikuar figurave të ndryshme të kombit shqiptar, pra, dhe ngjarjeve të rëndësishme kombëtare shqiptare. Është pasqyruar ndoshta edhe në shtypin amerikan kjo ngjarje e rëndësishme për shqiptarët, duke qenë se demonstrimi patjetër ka qenë shumë i madh dhe i bukur për të përcjellë dhe për të mos u anashkaluar. Besoj është qartazi e kuptueshme që do të kape nga shtypi amerikan. Patjetër që nuk ka kaluar pa vëmendjen e medias lokale, pra medias newyorkeze, mbasi siç e theksova edhe në fillim që kjo është një paradë zyrtare, pra
Në rastet të tilla, qyteti i mbulon edhe nëpërmjet medias së saj dhe nëpërmjet televizionit të qytetit New York One, i cili është i dedikuar për çdo aktivitet që zhvillohet në qytetin e New Yorkut. Dhe duke përfshirë pra edhe këtë paradë e cila për herë të parë ndoshta është transmetuar me sekuenca televizive direkt në emisionin e lajmeve të New York, televizionit të qytetit New Yorkut, New York One. A është vetëm ajo i jepet vëmendja e duhur, por kësaj radhe ka një vëmendje të shtuar, një vëmendje të veçantë, nga që, siç e theksova, kjo është parada e parë zyrtare që zhvillohet këtu në New York City. Po është vetëm kjo paradë që i mbledh shqiptarët bashkë, apo shihet një lloj unifikimi, duhet thënë, i komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta edhe në ditë veçanta që përkojnë me festat zyrtare të Shqipërisë dhe jo vetëm? Kjo pyetje është ajo që lidhet edhe me shqiptarët e Amerikës. Shqiptarët e Amerikës gjithmonë kanë qenë të unifikuar dhe kanë qenë bashkë vazhdimisht, por sidomos ky unifikim dhe bashkimi i shqiptarëve në aktivitete të tilla, sidomos ato që i kushtohen ditëve kombëtare, siç është 28 nëntori ose vitet e fundit, 2 dekadat e fundit pavarësia e Kosovës, i ka bërë edhe më bashkë shqiptarët në këto aktivitete. Por parada ka dhe një simbolik të veçantë, se parada mbledh të gjithë shqiptarët pa dallim krahine, feje, ideje ose bindjeve të tyre, dhe i bën bashkë në një feste e cila, do të thoja unë, për 2-3 orë sa manifestojnë në qendër të New Yorkut, shqiptarët e bëjnë kuqezi dhe atmosfera ndizet, sa që çdo gjë flet shqip në atë mjedis dhe në atë moment. Pra, ky është një moment që jo vetëm i bashkon shqiptarët, por dhe tregon atë kulturën, historinë dhe traditën e shqiptarëve përpara opinionit amerikan dhe përpara New Yorkut, i cili, siç dihet, është një nga qytetet më të mëdha të Shteteve të Bashkuara dhe përveç kësaj ka dhe numrin më të madh të vizitorëve gjatë ditës. Pra, një demonstrim i tillë dhe një bashkim dhe një fest shqiptare kuqezi tregon shumë për ne shqiptarët. Po, tregon shumë për ne shqiptarët edhe në syrin e të huajve, pra turistëve të huaj. Dhe ajo, desha të shtoja këtu tek vëmendja e shtuar e këtij aktiviteti, lidhet edhe me atë se në New York po zhvillohet edhe kampionati botror i klubeve. Këtu dhe është një numër i madh dhe i turistëve të huaj që kanë ardhur të ndjekin skuadrat e tyre në kampionatin botror të klubeve, që po zhvillohet në një nga stadiumet e New Yorkut. Ka të bëj parada me festime në vijim, pra pas paradës a mblidhen shqiptarët për ta vijuar, le themi, këtë ditë festa, apo përfundon vetëm me demonstrimin prej orësh? Mbas paradës organizatori ka, për ditën e sotëm flasim, se mbas kësaj dite ka aktivitete të tjera. Jo, po flasim për sot, pas përfundimit të paradës. Pas përfundimit të saj, organizatori organizon një party dedikuar kësaj parade, dhe ku ftohen të marrin pjesë liderit e organizatave dhe shoqatave që marrin pjesë në këtë paradë. Dhe do më thënë, ajo është edhe, si më thënë, torta e kësaj parade, kur bëhet edhe ceremonia e mbylljes së parades dhe nderohen patjetër edhe disa figura të komunitetit që janë caktuar për këtë ditë, dhe kështu vazhdon gëzimi i tyre në një pritje, pra në një party këtu në New York. Dhe një pyetje të fundit, duke qenë se komuniteti shqiptar patjetër ka një rëndësi, ju e përmendët më së miri edhe në New York, por ndoshta çfarë është demonstruar deri më tani në qytete apo shtetet caktuara të Shteteve të Bashkuara të Amerikës,
A ka problematika që njihen për komunitetin shqiptar dhe në këtë pikë ndoshta politikat kanë ndryshuar disi dhe çështja e migracionit ka zënë vend në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përjashtojnë besoj shqiptarët? Për këtë, unë do të thoja dhe këtë e them me bindje dhe e them zyrtarisht atë çfarë kanë deklaruar edhe vetë autoritetet amerikane, kongresmen, senator, kandidat për president edhe të gjithë, që komuniteti shqiptar është nga më të vlerësuarit. Është nga komunitetet që ka komunitete këtu edhe më të mëdhaja se sa komuniteti shqiptar. Por vlerësimin që ka komuniteti shqiptar dhe lidhjet që ka krijuar komuniteti shqiptar nëpërmjet punës së tij, kontributit që ka dhënë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbasi shqiptarët të njihen për njerëz punëtor, njerëz të ndeshëm, njerëz që kontribuojnë dhe njerëz që i japin shumë këtij vendi dhe i kanë dhënë shumë këtij vendi dhe janë njerëz të suksesshëm. Kjo ka bërë që edhe të rritet reputacioni i shqiptarëve dhe të konsiderata ose ajo përshkrimi ose përcaktimi që ju bëjnë shqiptarët gjithmonë autoritetet amerikane, sidomos personalitetet e shquara kongresmen, senator dhe zyrtarë të lartë të administratës amerikane, është ky që shqiptarët janë njerëz të shkëlqyer, janë njerëz kontributor, janë njerëz që punojnë rënd dhe janë njerëz që e duan vendin e tyre, ashtu siç duan vendin e tyre, duan edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe një nga banderolat më të bukura ndoshta të kësaj parade ishte pikërisht ajo ku shkruhej pa Kosovë çamërinë nuk ka Shqipëri. Besoj edhe për Shqipërinë. Kjo është një lidhje e hershme shpirtërore e shqiptarëve të Amerikës, që edhe atëherë kur Shqipëria ka qenë e mbyllur dhe nuk përmendej çamëria, ashtu si edhe sot do të thoja jo në atë nivelin që është në diasporë, sidomos tek shqiptarët e Amerikës. Tek shqiptarët e Amerikës asnjëherë nuk janë ndarë çamëria, Kosova, Shqipëria dhe vendbanimet shqiptare në trojet e tyre. Janë konsideruar të njëjta gjithmonë dhe problemet dhe hallet e tyre, do të thoja unë. Dhe çdo gjë që ka ndodhur atje është përcjellur këtu në Shtetet e Bashkuara nga diaspora, nga shqiptarët e Amerikës, njësoj që kur të ketë ndodhur në shtëpinë e tyre, në familjen e tyre. Pra, ata e konsiderojnë pavarësisht se janë nga Kosova, janë nga Shqipëria, janë nga Ulqini, Dibra, Gostivari apo Çamëria, e konsiderojnë sikur e kanë çdo gjë e kanë në shtëpinë e tyre dhe çdo gjë e bëjnë për shtëpinë e tyre. Qartë, Zotisina, unë ju falenderoj shumë që gjetët kohën për t'ju bashkuar bisedës në një nga evenimentet më të bukura dhe të rëndësishme për komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi pasur kënaqësinë edhe vitet më hershme të jemi drejt për së drejti së bashku, pikërisht nga parada e zhvilluar dhe si gjithmonë është kënaqësi për të na raportuar gjithçka që ndodh në SBA, por sigurisht me vëmendjen tek shqiptarët. Edhe kësa radhe do të ishim drejt për së drejti, por disa probleme teknike e sollën dhe atë që nuk e patëm lidhjen direkt nga e rëndësishme është që e kemi përcjellë në këtë momente. Mendoj se e përcollëm një pjesë të kësaj feste të shqiptarëve të Amerikës, festës kuqezi këtu në New York. Faleminderit shumë që u bët pjesë e bisedës. Kënaqësia ime. Mirupafshim.